Kam bërë një hulumtim lidhur me krishterizimin e njerëzve. Hulumtimi është përqendruar në metodat e krishterizimit dhe shfrytëzimit të situatave dhe nevojave. Njëra nga deklaratat më të spikatura ishte bërë nga një mjek i organizatave të mjekëve të krishterë. Sa herë të gjeni një njeri, do të gjeni dhimbje, dhe sa herë të gjeni dhimbje, do të ketë nevojë për një mjek, dhe sa herë që paraqitet nevoja për një mjek, shfaqet një shans i përshtatshëm për evangelizëm. Pasi lexova këtë deklarat, fillova të shqyrtoja rastet e konvertimit të njerëzve në krishterizëm nëpërmjet shërbimit mjekësor. U habita nga përpjekjet që bëheshin në këtë drejtim. Njëra prej tyre ishte organizata krishtere e quajtur Operation Bless the Nation e Christian Cable Network, e udhëhequr nga misionari krishter amerikan Peter Robertson, një kandidat në zgjedhjet amerikane të vitit 1987. Ajo organizat financoi shndërrimin e një aeroplani në një spital. Ai ishte një aeroplan i madh që kushtonte 20 milion dollar. Ai ishte i pajisur me të gjithë begrat e nevojshme dhe aparatet mjekësore. Ata u thonin në vende të botës dhe qëndronin për një kohë, nga 7 deri në 10 ditë, për të ofruar ndihmë mjekësore. Të gjitha shërbimet e tyre ofroheshin falas. Mirë po, qëllimi mbrapa këtij tretmani mjekësor është konvertimi i njerëzve në krishterizëm, sepse pasi ekzaminonin pacientin dhe i bënin tretmanin mjekësor, fillonin të pyesnin për fenë e tij dhe pastaj lëshonin ndonjë CD ose DVD për Jezu Krishtin. Pastaj i jepnin disa libra dhe pamflet dhe i kërkohej t'i lexonte, dhe nëse ishte interesuar të takoi me ta përsëri, ata linin takim me të. Allahu e mëshiroft Imam Shafiu, i cili ka thënë për muslimanët dhe mjekësinë, ata e humbën gjysmën e diturisë dhe ata e morën çifutët dhe të krishterët. Mjekët padyshim se mund të luajnë një rol të madh në fushën e davetit, lidhjes islame, kur dihet se mjeku gëzon respekt i pacientët, të cilët shpalosin problemet dhe hallet e tyre para tyre. A ka njerëj që nuk sëmuret ndonjëherë në jetë? Çdo njeri prej nesh do të sëmuret ndonjëherë në jetë. Në jetën e përditshme shohim se si njerëzit nxitojnë të kontrollojnë tek mjekët me shpresë të gjetjes së ilaçit për sëmundjet e tyre. Ata shpenzojnë shumë nga pasuria e tyre për të shëruar. Përveç anës teknike, ata kanë nevojë për mirëkuptimin dhe mëshirën e mjekut për gjendjen e tyre, duke shpresuar në krijimin e raporteve të mira në dobi të shëndetit të tyre. Andaj, nuk është kjo një mundësi e artë për mjekun që të jap këshilla fetare. Për shembull, një grua të këshillohet për mbulesën e saj, një i ri të këshillohet për respektimin e prindërve, ose një tjetër për faljen e namazit ose për shmangje nga imoraliteti. Sa rëndësi të madhe ka dhënia e këshillave për të smurin, sidomos në çështjet e besimit, duke i dekurajuar nga metodat e paligjshme të shërimit, si për shembull përdorimi i hajmalive dhe gjërave të tjera që anulojnë ose zbehin besimin e muslimanit. Për metodave të thirrjes së një mjeku mund të jetë shpërndarje CD-ve, librave, varje posterve në mure të tjerë. Temat që duhet të trajtohen janë rregullat për pastërtinë, namazi personit të sëmur, lutjet, durimi e gjëra të tjera. Themelimi i një biblioteke që përmban libra, audio dhe video incizime, kështu që të përfitojnë muslimanët dhe të ftohen jo muslimanët në islam. Hapja e mesxhideve ose dhomave për faljen e namazit pranë spitaleve. Organizimi simpoziumeve akademike për mjekët që të sqarojnë mrekullitë e Allahut në krijimin e njerëzit dhe për tema të tjera të dobishme.